Kam dëgjuar shpesh thotë që flet për xhenetin dhe për xhenemin, po pse o hoxhi nderuar, xheneti dhe xhenemi janë aktive aktualisht? Sepse unë e di që s'ka ardhur akoma dita që njerëzit shkojnë në xhenet ose në xhenem për të ndarë punët. Xheneti ekziston. Xhenemi ekziston. Shpirtrat e njerëzve kur janë në varr shkojnë ose në xhenet ose në xhenem. Ai që ka llogaritë e marrume i shkon shpirti qysh në varr në xhenet. Ai që si ka llogaritë e marrume mirë apo ka problematika në llogaritë e tij, i shkon shpirti në xhenem. Dikujt i shërben gjithë jeta e varrit që shpirti i tij pastaj kalojnë në xhenet ditën e Kiametit, dikujt i shërben gjysma, dikujt i shërben çereku, dikujt nuk i shërben gjithë jeta e varrit që të pastrohet, e i bjerë që të pastrohet ditën e gjykimit ose të pastrohet në xhenem. Pejgamberi sa kur u ngrit natën e Isras dhe Miraxhit, e pa xhenetin apo jo? E pa. A u fut në xhenet? Po. A e pa pallatin e Omerit? Po. A desh më u fut mrena? Po. Pra është xheneti. E pa dhe xhenemin, pa melekun, ta pash një melek tha që si qeshte buza, tha, rinte serioz, i ngrysur. I vetmi melek në të gjithë melekët që kanë para atë natë që më sipnin selam dhe mbuzjeshnin, i vetmi që s'm ka buzjesh. Dhe e pyeta tha, ishte tha, u merrte me zerra i tha. Dhe e pyeta kush ishte ai, tha ishte Maliku, kujdestari i xhenemit. Pa i tjetri, tha ishte Ridvani, kujdestari i xhenetit. Është sot, kësaj dite ekziston. Dhe shpirtrat e njerëzve shkojnë në xhenet kur vdesin, nëse janë të qërum nga hesabet e tyre, ose ndëshkohen në varr, shkojnë në xhenem derisa të pastrohen. Ndërsa ato që i kanë të qëruar me hesabet, që janë xhenemli, alatul, direkt, dugri, kthesa parë në varr në xhenem, ditën e Kiametit në xhenem, mas ditës Kiametit, s'ka shpëtim për ata.